Turqia është përfshirë nga ethet e garës së zgjedhjeve që do të mbahen në 14 maj, ndërsa presidenti turk Recep Tayyip Erdogan kërkon të qëndrojë për një mandat tjetër në pushtet, rivali i tij në garë Kemal Kılıçdaroğlu premton se do të rikthejë lirinë dhe demokracinë e munguar në vend. Ish në punë si civil Kemal Kılıçdaroğlu vjen në këtë garë zgjedhore me mbështetjen e aleancës opozitare të 6 partive. Të rinë duan demokracinë, ata nuk duan që policia t'ju trokas në derë që në mëngjes, vetëm se kanë bërë një postim në Twitter. Tha Kemal Kılıçdaroğlu, si pas sondazheve të fundit, lideri islamik në pushtet Erdogan ka një e përsi të letë ndaj rivalit opozitar Kılıçdaroğlu. Ekspertët besojnë se kjo gare fort mes tyre mund të pasohet me një raund të dytë zgjedhor pas 14 majit. Aktualisht turqit mund të përfundojnë në qeli për fyerje të presidentit, dhe për disa kjo gjë tashmë ka ndodhur. Un po u them të rinjve se mund të më kritikojnë lirisht. Do të sigurojmë që ata ta kenë këtë të drejtë, thot 74 vjeçari Kemal Kılıçdaroğlu, drejtues i Partisë Republikane Popullore, partia kryesore e opozitës. Disa nga mbështetësit e Kılıçdaroğlu kanë frikë për sigurinë e tij, por ai thot se kjo nuk përbën problem. Të jesh në politikë në Turqi do të thotë të zgjedhësh një jetë me rreziqe. Unë do të eci në rrugën time. Çfarë do që të bëj Erdogan dhe aleatët e tij? Ata nuk mund të më largojnë, ata nuk mund të më trembin. Unë i kam bërë një premtim këtij kombi, tha ai. Presidenti Erdogan dikur ka vënë lë rivalin e tij, duke thënë se nuk mund të gurmëllonte asnjë dele. Por tani situata është krejt ndryshe. Në takimet me elektoratin dëgjohen thirrjet, Kılıçdaroğlu është shpresa e popullit dhe shumë prej pjesëmarrësve janë të rinj. 5 milion turq do të votojnë për herë të parë në këto zgjedhje dhe Kılıçdaroğlu po synon të thith votat e tyre.